Gjasat që ndonjë konflikt të plas nuk janë të vogla, ndaj patrullimet rreth kufirit nuk ndalen asnjëherë. Këta dhe ushtarët tjerë, Ukrainas nuk kanë as pak shpresë se takimi i së martës në mes presidentit Amerikan Joe Biden dhe atij Rus Vladimir Putin do të kthejë paqen në këtë zonë. Sa bisedimi janë zhvilluar tashmë, të gjithë liderët e çdo vendi duhet të flasin me Putinin dhe kjo nuk ka quar absolutisht në asgjë. Madje vetëm disa orë para fillimit të takimit të krerëve të dy superfuqive botërore, zyrtarët Ukrainas akuzuan Rusin se po vazhdon të përshkallëzoj krizën duke dërguar tanke dhe snajperist në pjesën e Luhanskit në lindje të Ukrainës që kontrollohet nga rebelët pro-Moskovit. Për takimin, Putin-Biden u lëshuan deklarata të ndryshme nga shtëpia e bardhë dhe Kremlini. Amerikanët thanë se presidenti i tyre shprehu shqetësime të thella të Shteteve të Bashkuara dhe aleatëve evropian për rritjen e numrit të forcave ruse përreth Ukrainës duke kërcënuar me sanksione për ndonjë pushtim të mundshëm të këtij vendi nga Rusia. Ndërkaq Putin, sipas Kremlinit, ju përgjigj Biden se Shtetet e Bashkuara nuk duhet të fajsojnë Rusinë për tensionet, por NATO-n. Madje sipas deklaratës së Kremlinit, alianca perëndimore po bën përpjekje të rrezikshme për të pushtuar territorin Ukrainas. Putin tha se Rusia do të bëjë presion për të siguruar garanci formale që NATO-ja nuk do të zgjerohet më tej në lindje, përfshirë me Ukrainën.